Jemi rikthyer në studio në pjesën e fundit të emisionit për ditën e sotme. Me mua është bashkuar deputeti i Partisë Socialiste, zoti Fidel Ylli. Përshëndetje dhe mirëmëngjes zoti Ylli, kënaqësi që jeni rikthyer në studion e 7:05. Në fakt, ta nisim pak me situatën politike. Jemi në një moment në fillim të 2019-s, një vit elektoral në fakt ku ndërsa kemi parë dhe ndryshimet në qeveri, kemi një opozitë e cila bën thirrje për protesta masive në datën 16 shkurt. Si shihni thirrjet e opozitës për protesta? Është drejta opozitës që të protestojë, të bëjë thirrje për protesta, por unë nuk mendoj që qeveria rrëzohet vetëm me protesta. Domethënë qeveria mund të rrëzohet, mund të luftohet me projekte, me ide, me vizion për t'i dhënë qytetarëve që kjo qeveri ka bërë këto, ne do të bëjmë këto. Nëse ti nuk vjen me një plan konkret, është shumë e vështirë që një qeveri të dalësh dhe të gjesh vetëm shkaqe, të dalësh tek banorët e astirit, shkosh ke studentët, të gjesh situata të tilla thjesht për të agravuar situatën. Unë mendoj që jemi në një prag të çeljes të negociatave. Ne duhet bëjmë bashkë që Shqipëria të fitojë atë të drejtë që shqiptarët kanë vite që e ndërrojnë futjen në Europë. Megjithatë, unë mendoj që një opozitë e tillë është një opozitë mjerane. Unë vjen keq sepse opozita në vizionin tim është një institucion shumë i rëndësishëm që e bën dhe qeverinë të mendoj më shumë për qytetarët e asaj, të bëj ligje më të mira që vendi të eci. Por vendi i opozitës nuk është në rrugë, vendi i opozitës është në parlament. Në parlament bëhen ligje, në parlament bëhen debate, në parlament hidhen amendamente për të bërë ligje më të mira dhe për të bërë atë që të gjithë shqiptarët të ndërrojnë. Ju thoni në parlament, por në fakt opozita vazhdon, është rikthyer në parlament, është ndërkohë edhe në protesta dhe ka propozuar dhe mbajtjen e zgjedhjeve të përgjithshme në një datë me zgjedhjet lokale. Ndihet e friksuar mazhoranca nga deklaratat të tilla të opozitës? Mua nuk më shqetësojnë deklaratat fare se opozita këtë ka për detyrë të bëj deklarata, të bëj thirrje, po unë mendoj një gjë, që opozita nuk e ka me Ramën, nuk e ka as me majorancën. Opozita e ka me popullin. Një opozitë që nuk të req, një opozitë që nuk ngre, një opozitë që nuk t'i jep asnjë lloj, si thu shprese për të ardhmen, ti është e sigurt që është një opozitë e prirur për të dështuar. Opozita thot na i votën zgjedhjet në 2017, përgjimet e fundit e vërtetojnë një gjë të tillë që ka pasur blerje votash masivisht. Absolutisht, dhe sidomos bëhet fjalë për qarkun e Durrësit, që unë kam qenë kandidat në këtë qark dhe t'jeni të sigurt që aty është bërë një përmbysje e madhe fal punës dhe stafit, ku në krye të stafit ne kishim Vëngjysh Dakon, që ishte një udhëheqës politik, që për herë të parë bëri këtë përmbysje, po fal punës, këmbguljes së tij të gjithë deputetëve, tanëve si grup që bëm atë përmbysje në qytetin e Durrësit dhe absolutisht nuk është vjedhur asnjë votë. Për sa i përket pastaj përgjimeve, siç ka takuar Vëngjyshi, mund të takoj dhe unë shumë njerëz dhe unë kur i takoj s'mund të kërkoj certifikatën e pasërtisë së figurës, nëse ata kanë qenë njerëz që kanë qenë të dënuar dhe ka pas indicje, kanë mbaruar dënimin dhe janë qytetarë të lirë. Nëse kanë qenë në kërkim dhe ka prova dhe fakte që secili nga ne i ka takuar, ka bashkëpunuar me ta për të paguar para dhe për gjëra të tjera që opozita shpif, këto janë çështje drejtësisë që kërkojnë hetim. Por kjo është vetëm sajese e opozitës që sulmon një njerëz të suksesshëm si Vëngjysh Dako, që ka dhënë një deklaratë në zgjedhjet e kaluara që ka thënë në rast se unë nuk fitoj me 3.000 vota kundra Krita Dumës, mua mandati nuk më duhet. Pra kjo tregon që aftësia e këtij njeriu është aq e madhe dhe bindja për të fituar sepse e mbështesin thjesht qytetarët. Do ta rikandidoni Vëngjysh Dakon në qarkun e Unë nuk jam kryetari i partisë që t'jap mendimin se do ta rikandidoj. Ka filluar diskutimet për emrat? Jo, absolutisht nuk ka filluar. Mirë është që të filloj, po si gjithmonë kryetari i partisë këto diskutimet edhe mos patur që mbetje i lë në ato 45 ditët e fundit që afrohet fushata. Ju e përmendët pak më parë edhe çështjen e integrimit evropian. Kjo klima pak e tensionuar me opozitën e cila bën thirrje për protesta masive, për rrëzimin e qeverisë, për largimin e Edi Ramës, për qenieveri teknike, për zgjedhjet parakohshme. Mendoni se do të ndikojë në një vendim që ne presim të marrim në qershor nga Brukseli zyrtar për çeljen e negociatave? Padyshim që edhe kjo ndikon, sepse ata kërkojnë një klimë politike, jo vetëm në Shqipëri, por në të gjithë zonën e Ballkanit, si në Maqedoni, që ishte çështja me Greqinë, çështja e emrit,
si në Kosovë që kanë dalë probleme përsëri tani për tarifat kundra Serbisë, kriza në Greqi dhe gjithë të situata ata kërkojnë një Ballkan që t'jeti qetë, që dhe shtetet e fundit që kanë ngelur Shqipëria, Kosova, Maqedonia, Malezia apo Bosnia të kenë mundësi që të integrohen jo vetëm NATO por dhe strukturat e Bashkimit Evropian. Kjo është e dëmshme për vendin. T'jeni të sigurt, por unë mendoj që si gjithmonë gjërat janë bërë në sekondën e fundit në Shqipëri dhe kanë qenë ata ndërkombëtarët që ne na kanë ulur në tavolinë. Presionin e fundit për ndryshime të mëdha. Si lexoni ndryshimet në qeveri? Është një drejtë ekzekutive e kreut të qeverisë në fakt për të bërë ndryshime, por ishin të nevojshme? Në vitin e parë pasi ishit rikonfirmuar të vetëm për të qeverisur vendin? Unë mendoj që ndryshimet gjithmonë sjellin përmirësim. Gjithmonë energjitë e reja bën që gjërat lëvizin, se një ujë që rri ndënjur gjithmonë ai qelbet. Unë mendoj që lëvizjet janë gjithmonë të mira dhe ne nuk duhet nisemi thjesht se kanë apo nuk kanë eksperiencë, por duhet që... Emra anonim e konsideronin shumë ekspert në vend? Unë nuk mendoj se janë emra anonim, se kanë qenë këshilltar pranë kryeministrit për politikat e ekonomisë dhe të financës, për politikat e kulturës, për politikat e sigurisë, pra këta nuk kanë qenë anonim, po kanë qenë në backstage, kanë qenë mbas kryeministrit që kanë uzuar për gjithë të situatë. Dhe është e drejta e kryeministrit, ashtu si që mori timonin dhe bëri gjithat fushat bashkë me ne deputetet, ashtu a i ka atë drejt për të bërë ndryshime në qeveri. Dhe ne asnjëherë nuk duhet të trëmbemi dhe nuk duhet flasin as të parti për shumë si dhe LSI-a, ku ka pasur, ka deputet që kanë qenë edhe 18 vjeç, 19 vjeç, 20 vjeç, kryeministra në moshë të re. Rinia gjithmonë ka energji dhe unë mendoj që gjithmonë të rritë duhet afrohen, po gjithmonë duhet dhe një koordinim me pjesën tjetër që ka dhe në qike eksperiencë, qoftë eksperiencë politike, qoftë dhe eksperiencë drejtuese në institucionet ndryshme. Po përplaset me presidentit për mos dekretimin e Gencakës si ministër të jashtëm. Si shikon në rolin e presidentit në këto momente, ku ka rikthyer edhe ligje të rëndësishme për rishurtim në parlament, ja ka kthyer majorancës? Tani unë me të thënë drejtën nuk dua t'i hedh benzin zjarrit, unë mendoj që presidenti ka qenë në drejtën e tij kushtetuese, është përpjekur maksimalisht që të zbatoj kushtetutën, ne e lexojmë kështu, tjetri e lexon ndryshe, po unë mendoj që institucioni presidentit duhet bashkëpunojë me qeverinë, sepse ne jemi ata që e kemi votuar presidentin me maksimumin e votave. Unë mendoj që nuk ka asnjë interes, qoftë qeveria, qoftë edhe presidenca, qoftë dhe qytetarët që t'jetë një ngërçi të tillë politik. Mendoj që ne duhet ta zbusim situatën, që të kemi mundësi që të gjitha negociatat me Bashkimin Evropian dhe të gjitha institucionet dhe presidenti ka në dorë shumë nga këto komisione që kanë bëjnë qoftë me integrimin, qoftë me çështjen e Greqisë, me çështjen e detit për negociatat ndryshme. Kështu që ne duhet të jemi shumë të kujdesshëm në këto raporte. Do të ndalemi pak më vonë tek çështjet e Komisionit të Medias, por edhe të arsimit për sa i përket ndryshimeve në ligjin e arsimit lart lidhur edhe me protestën e studentëve, por tu ndalem fillimisht edhe tek një tjetër çështje sepse pothuajse sot të gjitha mediat e shkruara ishin përqendruar në një iniciativë për ndryshimin e rregullores së kuvendit, është duke u diskutuar në Komisionin e Ligjeve për sa i përket imunitetit të deputetëve. Kolegët tanë të medias së shkruar e lidhin këtë me frikën e deputetëve nga hetime dhe rikthehen një mburojëse që është imuniteti. Kështu e lexoni? Absolutisht jo. Unë ju jap me një deklaratë që ju them që asnjë deputet nuk ka asnjë lloj imuniteti. Sepse... Po ka iniciativë për rikthimin e imunitetit? Jo, nuk kam në një ide tillë, nuk e kam marrë vesh këtë gjë për çfarë bëhet fjalë, po unë mund të them çfarëdo që të bëhet, unë mendoj që nëse ti arrin dhe ke prova që ke bërë diçka që ke inkriminuar veten, ti je detyruar të dalësh para drejtësisë. Kurse për sa i përket rastit të Sajmir Tahirit, që Partia Socialiste votoi për mos heqjen e imunitetit, unë mendoj që bëri gjën më të mirë. Pasi sistemi i drejtësisë që ka qenë një sistem drejtësie i kalbur, i politizuar,
ku me një thashëthem të tillë ti mund të qosh këdo në pranga dhe pastaj kur ta marri vesh i Zoti se çka ndodhur ty të ka ikur gjithë ajo piramidë që ti ke ngritur. Unë mendoj që duhet të jemi të kujdesshëm. Për sa i përket imunitetit, nuk mendoj se do të jetë njëri kundra të votoj për atë që të mbroj veten e tij. Të gjithë do të shkojnë para drejtësisë një lloj, si një qytetar i thjeshtë, si një deputet nëse ai ka bërë një vepër penale. Dhjetori dhe janari, 2 muaj protesta studentëve, të cilët ishin të panegociueshëm në 8 kërkesat e tyre ndaj qeverisë, po thelbi i tyre ishte rrëzimi i ligjit të arsimit të lartë. Në fakt, reforma e arsimit është konsideruar si një nga reformat më të suksesshme të kësaj qeverie nga vetë majoranca. Ta them me bindje që ligji i arsimit është një ndër ato ligjet e shumta që bëri Partia Socialiste dhe është një ligj mjaft i mirë. Megjithatë, që të ngrihen studentët dhe të protestojnë, ne duhet të dalim dhe të bëjmë një analizë të tillë, sidomos në anëtarët e Komisionit Mediave, që protesta e studentëve në thelb të saj kishte uljen e tarifave. Ky është problemi i ligjit, ulja e tarifave, apo është një problem teknik? Që lidhet edhe me ligjin të studentëve, sepse një pjesë e fondeve shkojnë edhe për universitetet private. Absolutisht, kjo nuk lidhet me ligjin fare. Tarifat, do të thënë, me ligjin e ri qeveria ka bërë një gjë shumë të mirë, që i hoqi të drejtën e saj për vendosjen e tarifave dhe për vendosjen e kuotave. Pra ishte qeveria ajo që vendoste se sa student do shkojnë në shkollë dhe sa lek do paguajnë. Kurse tani, me këtë ligj të ri ne i dham pavarësi universiteteve, i dham autonomi dhe ndam një herë për gjithmonë që rektori të merret me pjesën studimore, kërkimore, shkencore, akademike dhe bordi i administrimit të merret me tenderat, me zhvillimin, me anën ndërtimore. Dhe këtu është sherrri ndërmjet tyre. Që ka një sherr që kush do të ketë të drejtën për të bërë tendera për të fituar më shumë para. Kurse për sa i përket ligjit, unë mendoj që qeveria me këtë paktin që bëri për studentët ka filluar të ngrej grupet e punës për të nxjerrë që është çështje e ligjit, nuk ka funksionuar, nuk janë bërë aktet në ligjore, janë çështje teknike apo administrative. Dhe po zëm, sepse në këtë ligj që u bë kanë marrë pjesë profesor të nderuar, që kanë qenë dhe kandidat Partisë Demokratike dhe për çështje etike unë nuk dua të përmend emra. Por ju them me bindje që është bërë një debat shterues për ligjin 1 vit e gjysmë rrjesh dhe opozita nuk ka thënë një fjalë. Dhe sot dhe e ka votuar dhe LSI-ja që është sot aleate me opozitën e ka votuar ligjin. Opozita tha në atë kohë Partia Demokratike, por nuk ju drejtuar gjykatës kushtetuese pasi ju e miratuat. Që studentët e bëjnë bashkëfajtore. Po ti nuk duhet të ngresh probleme në moment që ligji vjen për t'u aprovuar. Është 1 vit e gjysmë debat shterues, diskutim në për mediat ndryshme, në tavolinat rumullakte, në grupet e punës që kanë bërë këtë ligj mjaft të mirë që qeverinë e ka larguar nga politizimi që kryeministri me shkres kishe drejt fuste këtë do në shkollë, ti ishte këtë donte të emëronte, që kemi bërë një portal që asnjë studenti nuk i hahet e drejta për të shkuar në universitet në bas notave dhe meritokracisë që ai ka. 0 ankesat. Dhe këto i ka bërë ky ligj që qeveria mos fusi duart nëpër universitete dhe ka vënë një tavan që mos çmande rektorët për të vënë çmime të shtrenjta, por për t'i vënë një taman, por ka dhe si Universiteti i Vlorës, që në ato tarifat e programeve të ndryshme që ka ulur çmimin e tarifave, nuk i ka vënë të larta si Universiteti i Tiranës. Kështu që unë mendoj që ky ngërç është një ngërç që do të zgjidhet shumë shpejt me iniciativën që ka marrë qeveria për të ngritur grupet e punës, për paktin e universiteteve dhe tarifat janë bërë 0, janë përgjysmuar, janë bërë 0 për studente ekselencës, janë bërë 0 për studentët nevojë, për studentët thjesht janë bërë 0 dhe njëkohësisht ka filluar një investim i qeverisë dhe në bashkëpunim me HV-n për të hedhur rreth 30 milion euro për rregullimin e të 11 konvikteve për të bërë biblioteka digjitale, mencat dhe kushtet e Universitetit të Tiranës do të ndryshojnë, por këto që ne diskutojmë nuk janë çështje të ligjit. Ligji është komplet tjetër, është një ligj shumë i mirë, megjithatë po bërtet opozita me të madhe, opozita nëse bërtet do ta çojë në gjykatë kushtetuese dhe ka vërejtje për ligjin, duhet ketë një ligj alternativ, ta sjellë aty dhe të bëj debate dhe që ta arrit ta bëj këtë debat, minimumi duhen 2 vjet.
Unë këtë eksperiencë e kam se kam qenë relator në ligjin e sportit që na është dashur 4 vjet që këtë ligj e përmbysëm dhe një herë sepse u nis me amendamente, por kur erdhën gjithë grupet e interesit në komision parlamentar si rrallë herë, federata, shoqata, klube, njerëz me influencë, prindër, nxënës dhe doli që ligji u rrëzuan në 70% të neneve ti dhe u detyrua qeveria ta tërhiqte dhe bashkë në komision vendosëm që këto amendamente do të kthehen dhe njerë. U kthye përsëri, u rikrijoi një grup pune dhe na u desh dhe një vit e gjysmë tjetër për ta kaluar në mandatin e kaluar në ligjin e ri sportit që për 4 vjet në hangër. Dhe bëre shumë mirë që kalove te pjesa e sportit, sepse në fakt duke ditur edhe pasionin tuaj për sportin, pritet të jetë 2019 një vit i mirë për sportin shqiptar? Unë mendoj që ne sportin nuk duhet ta shohim thjesht si një garë, si një kompeticion, se luajti ekipi kombëtar dhe na nderojnë kampionatin evropian apo na dolën një 2 mundca apo peshngritca apo 2 sportistë në sportet individuale, në atletik apo në voleboll dhe në basketbol, ne themi jemi mirë. Qeveria jonë që në momentin e parë të ardhjes së pushtetit edhe Rama e ka parë sportin si një aset shumë të rëndësishëm në jetën e shqiptarëve për të ndruar cilësinë e jetës tyre duke u marrë me sport, me edukimi sportiv, me aktivitet sportiv, se sporti të largon të rit nga droga, nga alkooli, nga duhani, nga lotot, nga bastet, nga kjo dhe të fut në një rrjet tjetër, pra mendja, trupi shëndosh në një mendje shëndosh. Dhe ne nuk themi se sportin e shohim vetëm si një sport elitar, po e shohim si edukim për sportin për gjithë dhe kemi bërë në ligjin e sportit, kemi shtuar orët e mësimit. Por, kjo reformë e sportit, unë mendoj që nëse filloj mirë dhe në fushën e investimeve ku investuan disa stadiume, si stadiumi Shkodrës, si Elbasanit, stadiumi i Tirana Olimpik Park, Qendra Olimpike e Korçës dhe disa palestra, ky mandat nuk ka pas vëmendjen e duhur për sportin. Dhe unë mendoj që qeveria duhet ta ndaj sportin nga arsimi, duhet ta vendosi sportin me rinin që të ketë më shumë vëmendje, sepse rinia bën sport. Rinia është ajo që jep për shoqërisë shqiptare një imazh nga ty duhet të filloj. Që këtu duhet filloj dhe ne kërkojmë më shumë vëmendje sepse normalisht ne në ligjin e sportit për shembull kemi krijuar federatat e sportit para universitar dhe sportit universitar. Ke partit bëhet në aktivitet? Pra ligji e thot, aktivitetet nuk bëhen. Dhe unë them që ligji është bërë i mirë letër, por ligji duhet zbatuar. Po tani ku ta ketë mendje ministria, ta ketë mendje tani ke ligji i arsimit, apo ta ketë mendje ke ligji i sportit. Prandaj unë po të them që sporti, unë që në fillim të erës kam thënë, duhet ishte në vete, bashkohesh me rinina, me këdo tjetër, po jo me arsimi, sepse arsimi është prioriteti i qeverisë dhe ne kalojmë si thelb për mi bie shumë këta të sportit. Se ne kemi thënë që GDP-ja duhet 5%, sepse unë më kanë bërë një pyetje, pra në verën studio më kanë thënë, qofse do të kishe një shkop magjik, çfarë do të kërkoje? Do të kërkoja një arsim të mirë, sepse me arsim do të dalë një gjyqtar i mirë, do të dalë një jurist i mirë, do të dalë një ekonomist i mirë, një mjek i mirë, do të kemi një shoqëri shumë solide që ne do të ecim përpara. Pa arsim nuk ka zhvillim. Të themi që ka qenë më mirë sistemi në kohën e Verit se tani sistemi arsimor, kjo është e tmerrshme. Tani janë të gjitha mundësit, është interneti, janë informacione që ne deri si kemi pasur dhe na kthehet koka te arsimi që ka qenë, se ka qenë shumë herë më solid si ky arsim që ju e dini si kanë qenë universitetet, që doje një diplomë për çfarë do, për juridik, po, paguaj 5.000 euro merr diplomën. Ne e mbyllëm, po dëmi u bë, sepse të rritësh një brez ignorantësh, do të thotë që të kesh një shoqëri që do ta vuajë nesër këtë pasojë e këtij brezi. Që këto diploma falë që s'kan lidhje fare me tregun e sotshëm dhe kërkojnë punë. Kush është ai që kërkon punë botë se marrë diplomën? Morë diplomën, ty s'ka qeveria detyrim për punë. Punën ta gjesh vetë, te privati, te shteti, ta aplikosh, të konkurosh. Por ky kërkon një studim të mirë kjo çështja e ligjit që ne mos nxitohemi që bëm një ligj dhe ta rrexojmë. Ja u them me bindje që ligji është shumë i mirë. Ka nevojë për amendime, të ulemi patjetër, të krijojmë grupe pune, çfarë është për të rregulluar ta amendojmë, që të shtojnë studentët më shumë nëpër borde dhe të kenë më shumë akses, të jenë më shumë transparencë, që për shpenzimet që bëjnë universitetet
Studentët duhet dinë që parat që ata paguajnë ku shkuan, pavarësisht se ata kanë të drejtë se çdo veprim që kryen rektorate lënjoll në buxhet dhe kanë të drejtë të marrin, por nuk e dinë këtë fakt. Por tani është bërë një pakt ndërmjet Ministrisë Financave, Ministrisë Arsimit, që gjithë shpenzimet që bëjnë universitetet të jenë transparente në një portal që do të krijohet enkas vetëm për studentët. Edhe një pyetje të fundit për ta zbutur pak, sepse jemi në mëngjes, edhe referuar asaj që ju thatë pak më parë që kjo qeveri ka ndryshuar mendësi dhe përpiqet që ta trajtojë sportin si një stil jetese. Qeveria ja ndryshoi stilin e jetesës Fidel Yllit, që bëri një evolucion edhe me fizikun e tij dhe me ndryshimin në peshë, apo Fidel Ylli pasi ndryshoi stilin e jetesës ja imponoi qeverisë? Të them të drejtën, më mori kjo rutina e politikës dhe lash shumë kohë veten nga pas, se si të rish maleve të skraparit me vitet tëra. Se ushqimin bio e kisha atë. Shpi, der, i lodhur, i raskapitur dhe mos shikosh çik veten tënde, por arrita në një moment që thash jo, duhet ndryshu cilësia jetës dhe kjo do shumë vullnet. Kjo që kam bërë unë pranvere do shumë vullnet. Vazhdon akoma ta mbash? Unë dalë çdo ditë në 6 mëngjesit, bëj 2 orë aktivitet fizik, edhe tani para se të vije kam dalë me çadër duke bërë stërvitje ke liçeni, që është bërë aq i mrekullueshëm ai liçeni, me drita, me rrugë, me infrastrukturë, dhe fal Zotit që shtëpinë kam afër. Mbaj jo dietë, po mbaj një regjim në ushqim, jam shumë i kujdesshëm dhe kam humbur më shumë se 32 kg për një vit. Ishte shumë kënaqësi që ishe këtë mëngjes me mua në 7:05. Të uroj një ditë sa më të mbar. Faleminderit. Ishte kjo gjithçka e përgatitur për emisionin 7:05 edhe për ditën e sotme. Ne do të shihemi sërish nesër në po të njëjtën orë. Kalofshi një ditë sa më të mbar. Mirupafshim. Për të parë më shumë video të programit ton, regjistrohuni tani në YouTube.